Shkues të nderuar, mi mbrëma me emisionin debativ argument në TVM2 dhe TVM2 Sat. Formimi i Komisionit për emrime dhe zgjedhje, vazhdimi i seancës konstituje të parlamentit, zgjedhja kryetarit të ri të parlamentit dhe informimi i presidentit Ivanov për shumicën parlamentare të së cilës ai duhet t'ia jep mandatin për formimin e qeverisë së re, ishte pritshmëria e shumicës së re parlamentare pas së cilës qëndrojnë 67 në shkrimet të deputetëve. Dëshmitar i proceseve të sotme të zhvilluara në Kuvend dhe në Maqedoninë në përgjithësi, ishte edhe Eurokomisioneri për zgjerim i Bashkimit Evropian Johannes Hahn dhe tre eurodeputetët Ivo Vajgl, Eduard Kukan dhe Knut Frankenstein. Jam nisur rrugës për në Shkup. Respektoni demokracinë dhe shumicën parlamentare, mos nxitni incidente ndërretnike. Ishte porosia kryesore e Eurokomisionerit Johannes Hahn para ardhjes në Shkup. Edhe ambasadorët e shteteve të bashkimit evropian të akredituar në Maqedoni në kontinuitet po përsërisin qëndrimin se është kohë e fundit që Maqedonia të filloj të zhbllokoj krizën politike. Këtë zhbllokim ata e shohin përmes formimit të parlamentit, faktikisht të përfundimit të seancës konstituive të parlamentit dhe të formimit të qeverisë së re. A do të ketë diçka ndryshime? A do të kemi ndonjë hap para? A do të filloj të dëzhbllokohet kriza politike në Maqedoni pas formimit të Komisionit për emrime dhe zgjerim dhe gjatë vizitës së Johannes Hahn në Shkup, do të bisedoj në minutat në arshëm në argument me të ftuarit e mi. Zotin Talat Xhaferi, përfaqësues i Bashkimit Demokratik për Integrim, Zoti Kastriot Rexhepi, përfaqësues i Lëvizjes Besa, dhe analistët politik Albert Musliu dhe Niazi Muhameti. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në debatin e argument. Zoti Talat, bisedën do ta filloj me ju, pasi që ju sot ishit pjesëmarrës në takimin koordinues të grupeve parlamentare në parlament për në formimin e komisionit për emrime dhe për zgjedhje. Ju lutem fillimisht ta mund të na thoni se në çfarë atmosfere u zhvillua takimi i sotëm. Mbi gjitha, si që dini, puna e rumbullaksimit të seancës konstituive që ka fillu me 30 djetorë të vitit kaluar, ka ngecur në pikën e zgjedhjes së antarve të Komisionit për emrime dhe zgjedhje dhe kryetarit të saj, si pike radës në rendite, mbas të cilës pason në pika e rendit të ditës së zgjedhja kryetarit të parlamentit. Janë të dy pika që ka ngecur që atëherë dhe për faktin që nuk dihej cila do të jetë shumica e arshme parlamentare në Parlament të Republikës Maqedonisë pas zgjedhjeve të 19 dhjetorit, u dha pauz për të mund të bëhen konsultat e më të tjeshme. Duke pas parasysh faktin që me 67 nënshkrime që janë deponu LSDM-s dhe Ivanovit dhe kryesuesit të seancës konstituive, me kërkesë të deputetëve, domethënë, është iniciuar që kryesuesi Trajko Veljanovski të thret koordinim të përfaqësuesve partive politike në parlament, gjë që ka ndodhur sot siç u paralajmëru në orën 12. Mi po për shkak të gërshetimit të aktiviteteve me rreth vizitës së komisarit Hahn, një pjesë e punës duhet që të vazhdon në formën që një pjesë prej nesh kohë pas kohë të jemi jashtë punimeve të komisionit për koordinim, gjë që në fakt edhe në disa prej portaleve po medjave është keq përdorur mungesë neve që kemi qenë në momentet të kyçe gjatë takimeve që kemi pas me komisarin Hahn. Një prej atyre keqpërdorimeve ka qenë fakti se djoja përfaqësuesi i Bashkimit Demokratik për Integrim, konkretisht unë, Talat Xhaferi, kam lëshuar punimet e komisionit që nuk është e vërteta për faktin që edhe shiqësit tuaj kanë mund të shohin paraqitjet dhe takimin e kryetarit të Bashkimit Demokratik për Integrim me zotin Hahn, ku shifet qartë që kanë qenë prezente aty. Fakti që aspekti i përbërjes së komisionit me përpjestimet që parashef rregulloria në bazë të përfaqësimit proporcional të deputetëve në parlament, gjithsesi të grupeve parlamentare, është bërë ajo shpërndarje e numrave në kuptimin e antarëve që duhet të ketë komisionin i arshëm, dhe ajo shpërndarje është bërë në proporcion 6 kandidat, do të thonë antar të ketë VMRO DPMN, 5 antar të ketë LSDM dhe nga një antar të kenë Bashkimin Demokratik për Integrim dhe BESA. Deri ka ora 14, ato biseda fillestare ne i përmbyllëm me këtë marrëveshje të shpejtë, do të thonë një atmosferë normal parlamentare, demokratike, ashtu siç edhe ngjan të zgjedhurve të popullit. Për mundësinë që
të jepen edhe zgjedhjet, gjithsesi zgjidhjet personale të përbërjes së komisionit, gjithsesi të jepen emrat prej partive, u kërku që të jepet pauzë dhe mund të konsultohen përfaqësuesit e partive kush do të jenë zgjidhjet personale për përbërjet e komisionit dhe u dha pauzë deri në ora 15:30. Në ndërkohë, nga 14:30 deri në 15:10 nuk ishte prezent Mehmeti si përfaqësues i Aleancës për Shqiptarët, i cili ishte në takim me Anin. Nga ora 15:15 faktikisht duheshte unë që prezent me kryetarin në takim dhe kjo u bë që dhe për shkak të mosmarrveshjes mes VMRO-s dhe LSDM-s se a do t'i takon kryetari i komisionit VMRO-s apo LSDM-s, çështja u la që nesër në ora 12 jemi të kompletuar dhe të vazhdojmë aty ku kemi vetë rreth debatit për kandidatin e mundshëm për kryetar të komisionit dhe kjo çështje mendoj që mbas të atmosferës që ka qenë sot unë shpresoj që nesër duhet ta përmbyllim këtë. Po zoti Tala, edhe kjo tani më doli në sipërfaqe dhe ky konstez, kush ka të drejtë VMRO apo LSDM, kush duhet të jetë kryetari i komisionit për? Nuk bëhet fjalë për të patur apo mos patur drejt. Ka rregullore të punës së parlamentit dhe gjithçka është e përshkruar atje. Praktikat e vendosura deri tani zakonisht përshkruhet që shumica ose shumicën e komisioneve ta udhëheq, ta kryeson, dhe me thë përfaqësuesi shumicës parlamentare, dhe në mënyrë eksplicite në rregullore të punës së parlamentit është përcaktuar cilët komisione i kryeson opozita, gjithsesi në cilët komisione opozita bile ka edhe shumicën e antarëve në ato komisione, dhe mendoj që kjo është një kalkulim tash politik në suazat e asaj që hajde nëse mund të stërgjatet edhe ndonjë ditë çështja e rumbullaksimit të aktiviteteve rreth zgjedhjes së komisionit për emërimin e zgjedhjeve, aty të hapet rruga për të vazhduar me seancën konstituive për të zgjedhë edhe kryetari i parlamentit që të mundet kompetencat institucionale dhe sovrane të sovranit të barten për faktikisht në parlament dhe të fillon parlamentit të zbaton të drejtat dhe përcaktimet kushtetuese ligjore që i ka me ligjme rregullore dhe me kushtetutë të Republikës Maqedonisë. Zoti Kastriot, ju jeni grup i ri parlamentar. Si e vlerësoni takimin e sotëm të mbajtur me formimin e komisionit për emrim dhe zgjerim? Lëvizja Besa vlerëson se edhe sot, si dhe prekuru paraqit fillimi i krizës, VMRO DPMN mundohet që ta zvarit procesin dhe bën obstruksione vazhdimisht. Në atë frymë shikojmë edhe seancën e sotme ku për çështje teknike të mos prezencës disa për antarëve, të të fillimisht se përmendit të talati përfaqësuesi i Aleancës për Shqiptarë, nësa e dim që praktika parlamentare ka qenë që njëzit që grupet parlamentare, partit me grupet parlamentare kanë pas përfaqësues në koordinim kur bëhet fjalë konkretisht për një komision ku ata edhe nuk kanë antarë. Jo që neve na pengon kjo, po kjo është e shohim si një pretekst që me tendencë që mos vjen deri te realizimi dhe përfundimi i finalizimi i këtij komisioni, me atë që jemi dëshmitar që në rast nevoje ka patur seanca edhe më vonë. Do thotë nëse s'kan mundur që të takohen deri në ora 3:30 ose 16:00, kanë mundur edhe më tutje që ta bëjnë. Mirë, po vazhdimisht ato nxjerrin shkaqe të reja që të mund ta bllokojnë procesin, për shkak se e dinë që strukturat e kriminalizuara që janë udhëtesinë asaj partie, do të duhet që të ballafaqohen me drejtsinë kurdo qoftë, dhe për këtë shkak mundohen që të mblejnë kohë vazhdimisht. E dimë edhe në pas marrëveshjes të Prozhinës, themelimi i institucionit të prokurorisë speciale u vonua dhe vazhdimisht bëhet një blerje kohës dhe ne shpresojmë që do të ndërprejnë këto loja dhe do të lejojnë që vendi të fillon të haperon drejt daljes nga kriza, duke u themeluar institucionet e nevojshme si që është parlamenti. Zoti Albert, apo vazhdon avazi i vjetër se në gjdo, me gjdo kusht po tento të shfrytëzohet, ku atë zvaritet faktikisht, gjdo zgjidhje të zvaritet dhe të shkohet në skajshmëri në pritje? Jo në skajshmëri në pritje, kjo ka një drejtim cilës tentojnë, s'pa ku VMRO dhe VMNE të japë një drejtim. Tash prej ma shumë ambe, duke fillu këtu prej Ivanovit, tash edhe prej Tjerve, prej Gruevskit, dëgjojmë se zgjedhja e Maqedonisë prej kësaj krize, si pas me e cilë është artificiale, se ne nuk kemi në i krizë, ne kemi përfaqësues institucional të cilat nuk e zbatojnë kushtetutën ligjin edhe na blokojnë gjithë këtë proces, se nuk ka krizë, nuk kemi pas zgjedhje. Ka një shumicë tre, shumica re, duhet më në qeveria që është. Po ato tentojnë jo vetëm të zvarisin procesin, po mundësisht edhe këto protesta cilët janë të organizume dhe janë të fingume, janë të instrumentalizume, eventualisht t'i japin në një argument plotësues asaj partie që eventualisht formojnë në një tavolinë tretë
domethënë ndonjë përgjinë 3 ose 4, me qëllim që edhe aty të blejnë kohë. Unë uroj që ky proces të përmbyllet. Ne nuk e prish, mendoj. Ne kemi paralajmëruar edhe para se të vjen problemi te Ivanovi se ai mund të bën diçka. Ai bën edhe vjet kurse pritshim ne me atë abolicionin, tash e bënë këtë me mandatin, nuk e mandatin. Gjithjon të qëndrimit sa e thënë kushtetutën, e thënë i te kalon autorizimet e vetë, pa aja te bën. Tash, a do të bën, ne nga se jemi djekë për e tamli, tash i frime dhe kosit. Mund ndodhë që edhe në komision, më prandi edhe pyta më fillim të misionit, a ka mundësia do të zvarisim procesin, ne zgjedhim një kryetar, pa e nuk e nuk e thirë këtë, nuk e informon parlamentin, që ato e shovin që në të gacim, gjdo moment që mund të blejnë, të blejnë. Unë e kuptoj që sot mundet ka qenë çështja edhe të kryesusit aty të komisionit. Por, se ato kanë tendencë të zvarisin, ajo shumë e qartë. Drejtimit cili duhet japin, kahjen cili duhet japin, ne e shohim çdo ditë në ora 5 këtu në Shkup. E sa më shumë zgjatet koha, të më shumë edhe tentojnë edhe retorikën të arrisin, fatkeqësisht ka qytetarë cilët edhe u afrohen atyre protestave, nga se gjithë ky sulm medial, sulm politik i cili u bëhet qytetarëve, qytetarët thjesht fillojnë edhe frikohen. Tash ju keni shumë qytetarë cilët frigohen, nuk e dinë edhe pse frigohen. Frigohen për diçka të keqe që mund ndodhe, edhe pse ajo e keqja nuk e ka logjikën se si mrihet deri ajo. Pra ne them, kjo është pjesë e një koncepti të cilën ato e zbatojnë me qëllim, si tha Kastrioti, tentojnë sa më vonë të ballafaqohen me drejtësinë. Uroj që ajo mos ndodhë, tash ka një shumë i stresit. A vlerësoni, a mendonin se prap futja në institucionit diskutimit, sa të kudo do tjetë shumë alet se sa të gjithë të gjërat të diskutojnë jashtë institucionit. Por letë bëtë zvaritje, po do t'i vjenë edhe asaj fundi, po? Këto për risiklohet një loj e mërshme në dërmjet që të temi loj mbretë në Macedonasi, vizavi shqiptarve. Albertën kemi qenë bashkë për otë, sëtë i talati është edhe Kastrioti. Dhe në disa punë se si u lojt një loj e shershme në vitet 90-91 në raport me që shpëtojmë nga Vëmëroja, se dhe të aprishë shtetën, dhe që të këndë nëshë, ne jemi shpëtimtarë toj, kryon qeverinë mëndaj që se e treta parti ishte, për përdoja që vinte me forcë votësh dhe që duhështë të kryon të qeverinë. E tani, që ndodhi me ati? E bon qeverinë e ekspertve, cila për të mënjanur shqiptarët nga procesi politikë, e soli kushtetutën, edhe u pajtonë të dipalët prapë. Vëmëro dhe lësët dhe me. Tani, është njëta mbështjellje bile, Vëmëro, lësët dhe me, por të dyja pajtonë të platforme e tyre që është kushtetuta. Dere sa i thotë, mos i mirë shqiptarët unë të jepë votat, nuk ka kundështim ndaj kushtetutës, edhe ne shqiptarët tani dhe përfaqësuesit tam tash do të ripozicionohen në këtë lojë të tyre, u bën disa nga hallakaqja mbrenjë këtij nënshkruesve të që i doli emri si platformë, nuk ka as platformë, edhe ato e fitojnë këtë. Do të ka disa veprime që un tash do të quaj dhe do të qertoj të pranishmit tash drejt për drejt për arsye se tash nuk e kemi ne atë komoditetin që kush e nisi i pari, si e nisi si erdi, konflikti i besa, kjo e jo, po të shohëm, nga ta shetë të që, a mund të vem një rend brenda vetës to, një ripozicionim të ri, që mës dalëm shumë të, pak në kam pushtëror me këto s'qele. A i thot, nuk do të japë shqiptarëve këtë, me lejoni mu, do të bëjmë këtë, thot, unë i kam shqiptarëve, kam pranu gjithë shka, po ju nuk më kuptoni, raporti, kumteset e lësë dhe mëzë, vizavi Vëmërohës. E tash, mbrenda, mund të zotit talatit të dhije disa gjërë më të epër, por në nga jashtë, edhe që i kemi dhe informacionët e sakta, nuk në vjenë përqyshme një indiferencë e tilë, si kur tash pohetohet, se dikush në ka ka përveshjit e në ndreqët opozicionet, herë në këtanë, herë në këtanë. Kjo do të ka përcej tash të këto që në nëshkruus të kësaj deklaratës që është më në fillim, nëse ka nevoj dhe të isqerëm disa gjërë dhe para opinionit, nga është kjo, si e rëti, se pëse jenë veshën Shqipërisë këtë deklarat? A ka dikush që Gjefjala nuk e di se Shqiptarët pikrish me këto pika ka njësë pluralizmin politik dhe organizimin politik nga vitin 90. Vitët 90. E tjere, tjere, kështu që
Më mirë të pastrojmë brenda nesh dhe të vëmë nga sonte një koordinim se jam grupe parlamentare tani. Nëse vazhdoj këto prapë në mënyrë të hallakatëm ose të dirigjohem qoftë prej portaleve, qoftë prej interesave të ndryshme, turpërohemi të gjithë bashkë. Secili veç e veç me turpin që mund të bëje brenda kësaj loje. Për arsye se është një loj brenda Maqedonisë shumë e shëshme ndaj shqiptarëve, por një loj të cilin ne që jemi nga vitet e para ose ditët e para të pluralizmit, shohim se po përsëritet bilet në mënyrë jo as të ndryshuar dhe mund të thonë nesër ky popull mbasi gjithë këto gjëra i pranon, atëherë ka që meriton. Vjefjala. Jo, desha të më thëmë, zotë Jazi, nëse është edhe ky konstatim ju apo vlerësim ju se është një loj me ZVMRO, DPMNE-s dhe LSDM-s, mi për dhe ajo loj duhet të ketë vijën e kuqe. Situata është tetë alarmante në Maqedoni. Këto mesaje për çdo ditë po na vijnë nga Europa. Nga qendrat vendimtarëse. Kush është ai mekanizëm që mund të kontrollon dhe të mos eskaloj këtë situatë? Mund të sqarohemi, ashtu mos lëm për shtypje se që të shëta bëjnë lojën e vetë, ne jemi aut për gjithë shka si subjekte politike shqiptare. Ajo që ka është më në rëndësi, partitë politike shqiptare, kësaj radhe, pas barimit procesit zgjedhor, janë ullë në tryjës, në formën që janë ullë në tryjës, pa morë parasysh, është nuk du të gjikoj se ki, apo aja, apo që ka ndodhe. Pa morë parasysh, janë ullë në tryjës edhe ka përcaktu një prej përcaktimeve të deklaratës përbashkët partive politike, është që nga këto zgjedhje të tje, komunikimin për koalicionim të mundshëm, dhe të bënë partia e cilë ka më tepër mandate nga zgjedhjet që kanë parapri. Dhe kjo është përcaktim i subjekteve politike si përvoj nga e kaluara, sepse në fushat para zgjedhore kemi pas situata ku një subjekt del me një program zgjedhor, subjekti tjetër del me deklaratën para zgjedhore, se unë edhe si kur vetë që jem deputet, unë jam pjesë e qeverisë, kotë ju dilni të votoni, mës dilni të votoni, dhe më të përti të e kaluat të qështje të organizimit të elektoratit, subjektet kanë bë mes tjera është marrëveshje, ku janë përcaktuar edhe pikat ndaj të cilave nuk ka, themi, lëshim pe në kuptimin asaj që ka është marrëveshje. Pa mësë dashtë hyq, tash në analizë se qka është bërë me bisedime, deri ku është mërime bisedime, qka është pajtushmëria e bisedimeve, me rëndësi është që ka pajtushmëri për disa çështje rëndësore që janë pre asaj marrëveshje të përbashkët të partive politike, dhe jo rastësisht informimi që është bë partive politike, ka rezultu me faktin që gjithë ne si subjekte në shkruse të asaj marveshje, të japim edhe në shkrimet tona për të reflektu shumicën për shkak se pikat kyqe të asaj që ka është marveshje për bashkët e partive politike, është e pranueshme edhe për njenin ka qëtë edhe për tjetërin. Për i pari që kishte 22, kishte qështje për cilat nuk kishte gadishmëri të hije në bisedime dhe të pranue një çështje të tillë, pra të punë edhe u përmbyll, nuk pati vendim për të shku në koalicionin të mundshëm. Me tjetrin të mundshmin për mandatar, janë bërë, dhe me tha, pëlqimet, pajtushmërit për çështje të rëndësishme që kanë të bëjnë me atë marrëveshje për bashkët, e pra të shqyhet e me dhe njerë, kemi dhe në shkrimet. Konteksti që e thotë Alberti sa ka mundësi institucionale që kjo të zvaritet. Filibaster është njohur si veprim demokratik, brenda për brenda procedurave parlamentare për të stërgjat një proces i miratimit të një çështje, ligj, propozim, cila do të qoftë. Dhe me thënë, si dukuri, si mundësi, edhe në praktikë është e njohur. Zdo men, mirë po, a është filibaster mjeti më i pëlqyshëm dhe i nevojshëm në momentin kur bëhet fjalë për vënjën e institucioneve në funksion? Si e çdo kundi duhet me përdorë. Dhe pra të arsye mendojmë që nuk ka vend, ne kuptojmë, se mund të kuptojmë që të ndrimi i statusit prej pushteti në mundësi për të qenë opozit, është ndryshim rënësor për një subjekt politik. Dhe e bimë shumë. Rënësor, më stemë, shtash, unë nuk jam mjek për të dha edhe atë vlerësim, për në aspekt politik është ndryshim rënësor, për shkak se i gjithë subjektit duhet të ristrukturohet dhe të ripozicionohet nga pozita e të qenë në opozit. Pa morë parasysh që aludojnë se i kanë më shumë mandate në bloku Macedonas, për faktin që në bas të konstelacionit të forcave këtu, shumicën nuk e bëjmë vetëm se brenda për brenda llojit. Brenda për brenda llojit kanë qenë me dy programe zgjedhore, janë drejtu elektoratit Macedonas, të dy bloqet Macedonas. Në veçanti, e dim gjithë, kërkojshin 63 mandate të kenë, që mësë kenë mundësi të jetë kurzu.
në bloku Macedonas, prenda popullit Macedonas, nuk dhanë 63 mandate vlerësun, vetë Macedonasit, dhe nuk kanë arsye, nuk kanë argument njerëzit për t'i mbajtë në rrugë. Unë e këmë thënë dhe e përsërisë, ne e çmojmë gjithë atë shqetësim njerëzve, pa atë njerëzit manipulum, nuk ka rrezik për sovranitet, për integritet të shtetit, sepse në bazë të nocionit që është i përcaktuar në kushtetutë, sovraniteti dhe integriteti i shtetit janë përcaktuar në kushtetutë dhe janë përcaktuar procedurat se si ajo realizohet dhe si mbrohet. Unë kam thënë, mbrohet me traktor me zor rrugën diku nda gjithë, fatun e mbrohet integriteti territorial të shtetit. Se din ajo është hallëxhim me punën e vet, e ka manipuluar dikush, e ka nxjerr rrugën aty. Për ta mbrojtur integritetin ka institucione shtetërore që janë të paguame, që janë të stërvitura për atë punë dhe për atë arsye kur vjen në funksion instrumenti shtetëror, duhet të shtërret kompetenca e një institucioni, të konstatohet se janë plotësuar para kushtet për të kaluar në një situatë tjetër dhe kushtetut ato i përshkruan në kreun e 7 ose 9 atje për çështjen e mbrojtjes dhe gjendjes luftës, gjendjes së jashtëzakonshme. Konstatimi se prej diku rrezikohet shteti është nebuloz, nuk e di me sa të drejt, person i cili pretendon se është akademik, shkencëtar, person i cili ka përvojë politike edhe në një sistem po edhe shtash, person që pretendon se përfaqëson institucionin kreun e shtetit që më së paku përfaqëson kreun e shtetit e përfaqëson vetëm se një program politik të partijës e cila e ka nominuar, edhe kjo është fatkeqësia. Dhe shtash dikush tash çka duhet me bë. Jo, ne duhet me bë gjitha veprimet institucionale që të kthejmë sovranitetin e gjithë ku takon në parlament dhe parlamentit merr kompetencat e vetë dhe të vetë në funksionet që duhet. Kjo janë çështjet për cilat duhet me fol, a paraqitjet që tash aty këtu këy ose ajo janë çështje për cilat normal debati i partive politike jo çdo kundë dhe pajton, jo që edhe çdo kundë dhe për çdo imci ne pajtohemi si subjekte pa marrë parasysh që jemi bashkë aty në shkrimet, ka çështje për cilat si subjekte edhe nuk pajtohemi. Sa i përket deklaratës, ne si Lëvizje Besa mbështetëm deklaratën e përbashkët të partive, disa partive shqiptare, si zotim që do të angazhojmë, do të mbështesim edhe me grupin tonë parlamentar në realizimin e këtyre pikave, pa më parasysh si do tjetë përbërja i koalicionit qeveritar. Edhe një debat tjetër me zotin Talat, kur kemi qenë, e kam sqaruar që kjo deklaratës zotim rreth mbështetjes rreth pikave nuk është autorizim që një parti të negocion me performin qeveris në emër të partive tjera, për shkak se shkruan është në tekst me këte jepet mundësi që partia që ka më shumë mandate të jetë varëse e negociatave, pa më parasysh rreth këtyre pikave në shkruesit do jenë pjesë e qeverisë apo jo. Do thonë janë ditë çështje, janë ditë çështje për cilat pajtohemi, nuk pajtohemi tash me konstatimin. Pajtohemi me konstatimin që po për pikat e marrëveshjes, është dhënë zotimi dhe mbështetje, që nuk kupton me automatizëm se gjithë ato subjekte dhe jenë pjesë e një qeverisi e të përbashkët. Nëse mundem ta përfundojnë, dhe në thot, autorizimi për biset rreth pikave, po, mirë po jo, rreth koalicionimi qeveritar nga një parti politikë, që nëmër partive të politikë. Në thot, ajo ka biseduar dhe për atë shkak në skemi interferuar gjithë bisedimeve që ka patur. Lëvizja Besa ka qenë parimore dhe konstruktive gjithë procesit. Në basë zjedhjeve, ne për shkak të retorikës dhe qëndrimit të vëmëro dhe pëmënes, cila tashe dhe po dëshmohet, dhe po bëjt e pa kuptinshve, që pse BDI arxojti 20 ditë bisedime me një subjekt politik i cili en blok e refuzojti edhe këtë deklarat, mos flasim për çështje tjera programore që i kemi partit politike, si tha e zoti Njaziu, në deklarat janë pikat të cilat janë përfaqësuara në programin e gjitha partive politike shqiptare, dhe ato prej në pavarësi, çështje të hapura. Kur erdhi momenti që u ekzaqeruaj 20 ditë që i bisedimeve, që edhe kësotë e si kam qartë pse u bë, ne, si Lëvizje Besa, me deputetët tanë, thamë që e mbështesim marjen e mandatit, si mandatar, të partisë të dytë që ka numra në parlament, përfaqësues, dhe nga anë tjetër BDI vendosi që të bisedon, të negocion, bile ishim të sulmuar pse neve i dhamë
përdhënien e mandatit që nuk nënkupton edhe pjesëmarrje ose nuk nënkupton edhe mbështetje të programit, do të janë faza tjera. Dhe në fund edhe ato mbas një kohe të gjatë, më shumë se një muaj përsëri ja dhanë në shkrimet për marrjen e mandatit mandatarit të ri. Por e dim të gjithë që kryetari i shtetit nxori një surrogat opcion dhe refuzoi të t'i jap mandat. Në ndërkohë, gjatë gjithë kësaj kohe, VMRO në përmjet të megafonve të saj, po edhe në përmjet profesorëve të tyre, kanë filluar të thonë dhe t'japin më në fund edhe opcionin që janë të gatshëm edhe të hyjnë në koalicionim me LSDM, vetëm se që shqiptarët mos të jenë pjesë e qeverisë. Dhe ditëve të fundit jemi dëshmitarë që veç kanë filluar edhe tonet kërcënuese që të shtohen. Edhe sot, koordinatori i grupit parlamentar në deklaratë që dha në parlament, tha që është rrezik i madh mendohet nëse mendohet për krimin e një qeverie pa pjesëmarrjen e VMRO-s përmes. E dim që kryetari i asaj partie e thiri popullin haptas që dalë me një fjalë që të parandalon dhe të mbron Maqedonin, me një moto Maqedoni për të gjithë, duke protestuar, duke manipuluar një masë cila po proteston për kundra drejtave të dikujt. Unë ju e dini që njerëz të cilët janë eksponente të kësaj partie dhe mbështetës të këtyre lëvizjeve kanë qenë njerëz që kanë protestuar kundra shkollimit në gjuhën shqipe në fakultetin pedagogjik. Dhe ato të njëjtët janë tash edhe në mbrojtjen e kësaj teze. Unë kam marrë pjesë në protesta, jam student në Prishtinë, po edhe këtu në Maqedoni, pre pavarësisë edhe me kërkesat. Çdo herë kemi protestuar, kërkojmë diçka. Por jo të drejta. Diçka. Kjo është hera e parë që dikush del që të kërkon heqjen e ose mos realizimin e drejtave të dikujt. Kjo retorik për fat keq shtohet edhe më tutje. Dhe mirë po, kjo është një shenjë që veç protestet është nga fundi, dhe tash do të vjen momenti kur do të konstituohen institucionet. Servisi e Besa jemi kategorik për një zgjidhje institucionale nga kriza dhe mendojmë që faza e parë është konstituimi i parlamentit dhe mandej qeveria. Zotri Albert, a deshte diçka të shtoni? Po, urna. Të përton ka pak dalim për në lejtës. Këto thirjet e Gruevski, ta 51 deputet, ato janë pak prale. Nuk është situatë e njëtë. Asë që këto janë me statusin mental të njëtë. Tashë si kanë qënë në dhejtën se ne kemi kalu 2001-in. Që vë njëj shumë komentare, sot edhe Ivanovin në Ungari, kështë thonë se qështje drejtave është qështje statistike. Si kur marveshtje në Ohrit e kam pru cenzusin i 2001-in. Në thonë, këto e në flosku, a këto edhe nëse sorat shkojshin në gabim të ndretim të gabushim, këto të ndzishim për jasaj një shkak që mos të hiqen për qeverisë. Këto gjdo gjoj e keq përdorin. Te i thu e bardh, a i thot jo e bardh, a bo njërhini e zez, e tash e zez është e keqa. Ne i njëmë edhe fjallet që li ti përdorin. Qka ka lidhje deklarate e partive politike shqiptare me sulmin ndaj Maqedonis, unitaritetin, sovranitetin, rezikun e kështu me radhë. Kjo është një sistem shumë mirë i organizum, shumë mirë i koordinum, për cilin ne jemi të vedishim, tash nuk mund të themi se tash është para qëtë sistem. Kjo është një sistem i cili funksionon në mënyrë shumë mirë. Unë duhet ne nëzjerim një injekcion prej gjithë kësaj që në ndodhë. Unë e kuptoj se subjektet politike shqiptare tash janë ma të kujdeshme, me fjallorin e vetë më se provokojnë situatën edhe ma shumë. Po unë mendoj se ka erdhë koha, që ne mos e kalujem gjdo herë vitin 91. Jo e mani me 91 ishin në përmurin, në shkryshin se jemi indian. Ta është në shkryshin se jemi reziku i shtetit, po mbrojmë prej nesh. Unë mendoj se subjektet politike shqiptare, si që tregun mirësin dhe gatshmërin e nivelin politik që të nëshkryhin një deklarat për disa pikat përbashta, cilët janë përbashta për gjithë, vëndoj një princip, se nuk mund subjektet politike maqedonëse, në gjdo cikl zjedhor, duke u bo sa më agresiv në i nesh, ti marim votat, edhe pas të ato votat, ti materializojnë bashk me ne për të qeverisë. Do me thonë, duhet se ne, fundja fundit, jemi edhe qytetarë. Ne nuk mund edhe juve si politikanë,
Kjo amnestojmë, pse lejoni që ndi partneri ju i arshëm, neve të në ofendoj në bazë ditore, gjatë procesit elektoral, e pastaj të ulemi, e ajo nuk quhet, se nuk jemi gjithë politikanë. A më kupton? Ajo retorik duhet të hiqet, se unë e di se subjektet politike shqiptare, kur e thunë një fjalë, e cile nuk është e matur, gjithë mediat Macedonës atë fjalë e replikojnë, e keqë përdorin, ato thunë fjalë të këqia gjdo ditë. Edhe vetë fakti që Gruevski kërkoj 63 vota që mos kurzohet nga shqiptarët, do më thonë, ajë ty definonë si rizik. Ti e i rizikshmi, nami vota që më mbarem prej të rizikshmi. Do më thonë, kjo nuk është për tash, kjo është për tardhme. Mendoj se edhe publiku do t'insistoj se edhe ne imit ngim për këtyre fyrjeve cilat i ndigjojmë në këto protesta. Unë e di se shkaku kryesori këtyre protestave nuk është as deklarata, as platforma, është mosgatishmëria, largohet për pushteti, se kjo është një moment shumë karakteristik. Largimi për pushteti këtu barazohet shumë me mundësin ato të mbarojnë në burg. Por duhet them se si normë, duhet vëndohet, edhe ne... Ne duhet konstatojmë ku dhe mbarojnë edhe që është institucioneve që duhet të krymë punën e vetë. Esenca është që ne mos me u bë pjesë që të hymë në valët që të rëkuj në kuptimin e asaj që ka është vokabulari. Ne nuk imi njërës pa ndjenja si përfajsus politikë. Ne kemi dalim i zotut përfajsujme të njërës si në kanë votu. Edhe jo rasisht, gjithë ne, pa morë parasysht, barë subjektet që jemi në shkruuset të deklaratës, jemi të matu në relacion të asaj se si i drejtojmë elektoratit to. Sepse? Sepse në kuptimin, ne jemi të zgjedhëm të udhëheqim me atë popull, edhe ne nuk guxojmë atë popull të aqojmë dikundi ku dëkush e dëshiron. Dhe, kuptimi është që edhe ne kemi ndjenja, edhe ne jemi të ofendum, edhe ne jemi të prekun, por me rëndësi është që atë konflikt që kanë intraetnik, di ideologji brenda blokun Macedonës, duhet të zgjedhin ato si dhe zgjedhin. Shumica Macedonase tregoj qartë që nuk i dha ashtë mandate sa kërkonte, pretendonte. U krija e puno, s'ke qka e diskuton. Nuk është krija. A ishtë ashtë u kri në kuptimin që nuk i ka dhënë atë që pretendonte. Për ta bë, atë që aj mendon të bëhe shumic dhe të qeverisi, aj duhet të ullet seriosisht me subjektet në nëshkruse, jo ma me subjekt individual shqiptar, me subjektet në nëshkruse të marveshje së 2017 për faktin që edhe njëherë e potencoj. Një prej fluskullave kryesore të asaj marveshje është që nga këto zgjedhje e të tje nuk dhe mundet subjekt individualisht qoftë në para fushatë ose mas fushate në mënyrën si që ka ndodhë deri qëtash të kalkulue me mundësit të bën bisedimet a qitri rira që figurativisht e thëmrin mas dere vetëm e vetëm për të ullë pazaret e asaj që ka është debati për të arritë. Po në një farforme e këni pasërit këtë lojë jo. Më leonë të ashtë të shpegojnë për reqet e më jetë. Nuk do të thamë, ato që kam protestu me tenda 96-97, më saroj, saj subjekt është sot që ka votu krijim të universitetit të ri. Këta janë thi, a i sa do qëpë që, që është ne nuk mundet me të minë 96-ën, se ka ofendu, ka shajtë e 96-ën, edhe politika ka qera parime të përprimit. Se pajtohen ato me dokumentin e gjojtër kushet është? A është, dëmë thonë, mostrat e qëjtën. Ne dhe të këshindasht jemi në 91-shin tash, edhe mësë ndodhaj e që ka ndodhë 91-shin. Pretendojmë me 91-shin të përmirësojmë një pjesë të asaj që ka ndodhë 91-shin me kushtetutën, dhe prandi u bon amendamentet e 2001-shin. Kjo është e fluskulla e asaj që thëmë edhe nështë ashtë kushtetuta me ndryshime që ka ndodhë. Kur gjohë s'ka ndodhë, më falë e tash. Ta minimizojnë, ta nashkallojnë ato ndryshime kushtetuese që janë bërë, pasë një hikin, se nëse i merë analizat të bëjsh qka citon Ivanovi, Ivanovi citon preambullën e kushtetutës 91-shit, nuk e citon preambullën e kushtetutës 2001-shit. Që është njëjta? Për nuk është njëjta. Për njëjta, më falni. Nuk është njëjta. Si u sëllë të ju mbasadës nga Tirana? Jo si talatës e si potej. Ju në nëshkrosit e kësaj. Aje ka qenë një suas që ju më bashkëthimin nga Tirana të merë një ekspert, të formoni një trup koordinus dhe të operacionalizoni dizatik. Shka shkimi të atë një që nërë mëse bëjmë temë, s'ka nulën të avullin,
Përfaqësues Besës nuk vishin. Nuk janë ulur tash ato që duhet të ulen. Po mirë, dhe duhet të ulen me zorsën e ulur, çka jemi ulur tash tavolin, këtu na ka thënë mediumi. Ku duhet ta gjesh si subjekte politike nuk vin, e kanë pas. Ne edhe në medium tjetër kemi qenë. Shiftash. Kastrioti ka thonë, ne nuk ulemi pa më pas në mjetësues. Që do rrihemi ne aty të lashojmë. Juve kjo është fal që ndoshta në televizion ajo kanë dëgjuar dhe të tjerët vetëm kanë thënë ashtu kjo. Atë të ulim në mënyrë kritike sonde të jashtë. Duhet, më thonë a priori që duhet më pranë. Do të thonë, unë kam vërë që po të operacionizohet ajo mërveshe, ka atë dy pikat që ta zotë i Rama. Kjo mërveshe është për interesat e tërë shqiptarve, jo të tërë shqiptarve që propagandojnë Maqedoni, të, në Maqedoni, dhe pëthonë, e jo për koltuke të njërës apo të tjetërës parti. Ashtë. Në më dhe kusha që te e keqë përdore, se ajo është... Edhe është, e qoj, edhe tash absurde, dakor që më shumë vende në qeveri do të mërë një ju si partim me shumisë, por këto ju do të bani marveshe, si do të ndani rësore. Nuk kanë preja shtu më të shtë rësoret, nuk ka erdë bisedoj për qeverin, ala. Po e doli, doli Zevi, ta, kjo është programi lësë dhe mësë. Shë moment. Edhe pik, ufshejet ajo platform, ju vede ajo marveshe. Shkat duhet, Zevi dhe duhet njerët more mandat, kur të morë mandat duhet ulet për përbërin qeveritare dhe për programin që ka të quen parlament, se në fund, po. Votohet aja që dhe vjen parlament, kjo e që ka thënë si do të operacionizohet tash të qetë. Po tash të qetë, besoj që kanë komunikime dhe dëbë. Po falë e kësio, tash. Edhe ju e keni gabim që thonë, ne mbështesim, por nuk do të rrim. Kjo deklarat obligon që të gjithë në shrosit të jenë në shumisën që përbërin në qeveri. Vendet, si do dalën ato resorët, ka edhe formullë, vis-a-vis Maqedonëve, këtë du të keni qëndrim të përbashkët që nëse keni. Gjë fjalla. Edhe është formullë shumë e qartë. Tre pik tërheq kryeministin kush e ka, dhe më thonë, dy pik, dy vende më pak kush e merë kryeministin, dy pik kush merë një zëvendës, edhe një pik vlen ministrin. Edhe mbrenda ju shiu, tash mbrenda saj formullë, mund ta si blok vis-a-vis si do ndatë me LSDM-n, pushteti. Jo përfasim i shqiptarëve në pushtet, por ndarje e pushtetit. Formulat qëtër, që është shumë e afër që dohet bashkëre që të amendoni, formula e përzhinës. Në shtetet multietnike, pushtetit ndarë në mënyrë të kryqëzuar. Nëse aje ka ministrin e mbroqës, ti do të kesh ministrin e pushtetit e mbrenshëm. Nëse aje ka general shtabin, ti do të kesh këtë. Nëse aje ka financët, ti do të kesh në mënyrë më e kryqëzuar, ndash pushtet, atë, edhe financiare dhe gjithka. Këtë e keni bërë ju, nuk e keni bërë në të jetë. Në siguri kërët... Ashtë gabin ju që thoni ju të besë se dëja për mështese dorim për parimisht në... Jo, nuk e... Do të jeni bashkërisht tash, mendoj, derisa funksionon kjo platformë për të zjedhe që mund të jenë 7-8 mujsh që qeveria dhe... Ta ndëgjëme dhe... Po, kështu, për deklaratën, ka qënë zotim, e kemi mbështetur dhe do të angazhojemi dhe në realizimin në gjitha pikave, së bashku, pa më prasysh a jemi pjesë të qeverisë të ekzekutivit apo jo. Kjo është një, faza e parë. Faza e dytë, i dha mbështetje për marrjen e mandatit. Faza e tretë është mandatari të merë mandat. Ende s'ka marrë mandatari mandat, për atë shkak do të konstituohet një parlamenti, që të bëjë orvatja e dytë që kryetari i parlamentit ta informon në rrugë zyrtare kryetarin, po, presidentin që është formu shumica parlamentare, dhe ajtja jep. Dhe shpresojmë që do të reflekton në bazë gjithë këtyre sugjerimeve dhe këti, kjo është realiteti politik. Në të tashnes, mundemi të shkojmë në pengi gjithë shteti dhe populli për shkak se një parti politike ka vështirë që të rëshon për shtetin. Dhe i përmendëm shkake që do të bëhet fjalë për interese personale për shkak se ato njerëz që janë në nënhetime dhe në raste. Veç ta përfundoj. Veç ta përfundoj. Sa i përket pjesës tjetër, basi ta merë mandatin, ne tash veç kemi edhe thirje nga ana e liderit të LSDM-s që të jemi pjesë ekzekutivit, organet në parti do të debatojnë dhe do të vendosin me këshillin qendror i cili vendos për hyrjen në koalicion. Mirë po, edhe aty kemi ne parimet tona, që kemi përmend, që janë ditura, që mos ketë natë përbërje të qeverisë njerëz të cilëve janë ngritur akpadi nga prokuroria speciale, dhe njerëz të cilët janë me kontakte me rrethet kriminele, gjatë të cilën veç e keni pa që LSDM si rezultat i parimit tonë që ka fillu që ta paraqet edhe ajo si një nga parimet e formimit të qeverisë. Dyta është hapet procesi për bisedim për rritë venimin, për formën tonë, dhe treta që kjo qeverit ketë programin afatizuar
të të shkruar dhe të afatizuar. Për të hyrë në qeveri, ftesën e kemi, do të bisedojmë, do të shohim programin, e ka prezentu programin lideri Lisë Dëmënd, do të shohim që edhe neve të pjesat të programore, tonat që kemi. Për të prëpë ka shmangje nga platformët të. Nga cilë e platformët të zi? Nuk ka shmangje. Deklarata është. Nuk do biseda të është. Deklarata ju obligon që bisedat mos i bëjë zajvi veç e veç, po e keni këtë të parin, do jo, nuk është ashtu, unë thash qartë, nuk është për bisedat. Nuk është ashtu, do të bëhet ashtu. Nuk është ai parim, ne jemi, nuk i kemi autorizuar që BDI-ja të negocion në paket për edhe për Lëvizjen Besa, për pjesëmarrjen koalicionin. Gabim e keni. Kjo është vendim i Lëvizjes Besa dhe fundit, BDI i ka numrat së bashku edhe me aliancën që mundet, nuk është detyrimisht pjesëmarrja e Lëvizjes Besa. Ne nuk e përjashtojmë marrjen e përgjegjësisë, pjesëmarrjen aktive, edhe në proces. Jo, nuk do të zihemi. Nuk do të zihemi, është një realitet i ri, nuk do të zihemi. Nuk gëzoni të mos jeni pjesë e qeverisë. Në bazë të frymës të kësaj deklarate, edhe ato parime bjefjane. Ne kemi përjashtuar mundësinë, mirë, por nuk ka ardhur momenti për shkak se ne ende nuk e dimë do të merr mandat. Zotrin Njezi, a ku e shqipni ju problemin nëse BDI ka kërkesat e veçanta, Besa ka kërkesat e veçanta dhe LRPDSH? Po këto mund të koordinohen dhe të është një problem përbashkë. Marveshës nuk ka qështjet veçanta se janë përcaktu qështjet e përbashkëta në deklaratë. Në është deklaratë e përbashkë. Ata janë qështjet të përbashkëta të subjekteve shqiptare. Flas për inkorporimin e qështjeve tjera në programore. Dhe përqasjen a do tjetë pjesë e pushtetit, a do tjetë pjesë e pushtetit, është qështje e vendimarjes së organeve të tyre, dhe sa u shkon në favora jo punë, sa nuk u shkon është qështje, për ato e kanë vlerësu. Në aspekt si analist, ju mund të vlerësoni, unë si subjekt politik nuk mund të... Dere sa një qeverije, ja, për shë mbështetit. Të jetin, atë duhet qështë pjesë e përgjësis, ekzekutive, ajo është qështje... Përgjësia, juve, votusi tuj do tënë edhe mbështetit, edhe nuk jemi në qeveri, atër privilegjet i shkojnë ati grupit. Nuk kemi përgjegjësisë, ne kemi thënë që mbështetja ka qënë jo e kushtëzuar me pjesëmarrjen tonë. Që mos bjen puna që nëse nësemi e neve, të është nuk i mbështesim. I mbështesim, pa pasysha jemi asemi. Se e përket pjesëmarrjes në ekzekutiv, është faza tjetër, veç kemi ofertën, kemi partner, do të bëjmë analizën, bisedimet, në bas të parimeve dhe që është e inkorporimit të... Ka ndarje strikteve, sa që po e kuptojmë mbështetje dhe pjesëmarrje. Në pot ka një parim që jo vetëm të ne, demokracit më të zhvillome, a që jetë mbështetje dhe nuk është qeveri, privilegjet i kompenzon për grupin e vetë që edhe për parti. Edhe këto nuk mund të shqit një prallë, ju se mbështesim qeveri, në më nuk jemi në qeveri. Vetëm edhe një element. Votusi tuj duhet të atë të tonë, pse dhe mbështetje? Zotin Njezi, është madhështi të mbështetje që edhe pa pjesëmarrje, pa patur benefit e ekzekutivit. Në të kaluarën kemi qenë dëshmitar që një subjekt shqiptar ka bën një propozim dhe tjetër si ka mbështet vetëm për shkak të propozimit partijak. Po kjo është pozitive. Ajo të qëtër se? E dyta, ne jemi këtu që të marim përgjegjësi dhe nuk e përjashtojmë mundësinë e pjesëmarrjes në koalicionin qeveritar. Po, Urno, Albert. Mirë, unë pajtojmë se nëse merë pjesë në proces, duhet më rëshë me qëllim që të marrësh pjesë në pushtet, ta realizohet. Pa, ata strategia si ajo realizohet, është qëtër qështje. Pa, edhe strategia e negocimit është qëtër qështje. Ta shë, a e kini biseduat gjatë në shkrimit deklaratës, a kini ndaj biset, ndërkohë, se si është qasja ndaj mandatarit, si do tjetë nëse bisedoni si blok, pak, maj madhë deputet është, ose një nga një, është qëtër qështë, unë besoj se ndonjë mua betini të ubo, se tash nuk është, se prit një vetëm shka dhe thot Ivanovi, edhe duhet bisedohet, se ne gjithë këtë proces zguzojmë ta qëmë shumë gjatë. Po, si pas meje, platforma, ose deklarat, ose si ta thuni, nuk është gjithë në qeverisje, se mund do dhe nesër, propozojnë dhe një gjykatës atje, cili është shqiptar, e ta shka, do shajnë atë. Do me thonë, dojtë pak të kjetë një koordinim. Se kjo deklarat është një sukses politik i momentit, pa mbarësisht se si e vlerësoj, se dhe të vëndoj një norm të
pushtet barjes edhe politik barjes. Urej që kjo edhe të mbi ndërtohet. Tash, një prej sugjerimeve është ai që edhe subjekte politike Maqedone të thuhet që në kampanjën të ardhshme të jeni të kujdesshëm edhe ju si jemi edhe ne, se disa sene nuk duhet të kolen, po bile edhe të mirë një 59 deputet. Tashme do të ndërshkëm. Po kjo për... Vetëm për këtë... Ta mëre. Kjo çështje e negocimit qeverisjes, ne kemi ndëgju, gjithë palët kanë thënë, le ta marrë mandatin, do të bisedojmë. Unë uroj që ajo shumicë jetë sa më e madhe, se normalisht aty nuk do të shkojnë me dëshirat më të mira për tjetrin, aty kur shkojnë negocion, sikush negocion, që të jetë sa më prezant në ekzekutiv, që të mund sa më shumë të realizoj prej programës, po uroj që ai edhe ai proces mos zvaritet për shkak jo konsistentës, po edhe ajo uroj që mbasi të merret mandatin. Në shtetin më të madhë se 67 mandate nuk sigurohet në moment për fatin që di mandatet mundshme që kanë mund përcaktohen, nuk janë përcaktuar, nuk po ta debatojmë atë çështje tash. Për çato 67 e kisha. Mandatet për 67. Për 67 e kisha. Jo të shkoni në blok është zgjidhja më e drejtë patjetër. Para se të kalojmë në takimin e Johannes Han me liderët e partive politike, kam një pyetje për zotrin Talatin dhe Kaslotin. Të supozojmë se nesër në mbledhjen e komisionit për emërime do të zgjidhet kryetari. A keni ndonjë koordinim, do të dilni me emra të veçantë për kryetar të parlamentit apo do të shkoni veçë? Se sot ishte edhe një lajmë i liferuar se edhe Besa do të ketë kandidat për kryetar parlamenti. Po, të shku Shqipari, lëvurë. Po, zëtë parë. Ska lidhe si procedurë, duhet mbaruaj procedura e zgjedhje se komisionit për emrime dhe zgjedhje. Më pas. Dhe pason, masandej, procedura për nominim dhe për zgjedhje të kryetarit mundshëm të parlamentit. Dhe më thërë, të janë dy proceset ndara, pra njënë dhe dy pikat veçantat të seansës që kanë gjelë. Kështu që nuk mund të supozohet nesër të pritet të mirëmi vesh për bërjen e komisionit dhe për zgjedhjen e komisionit dhe nesër të ketë edhe nominim për kryetar të kryetar të parlamentit, sepse janë dy procedurat ndara, se nuk mund të nominohet pa u zgjedhë komisionit. Kjo është si procedurë e regulores që e përcaktën regulorja. Ambi gjitha, unë besoj që ato që bëjnë komunikimin mes partive politike, kam bisedu edhe ato teme, i kam bisedu për shtësh. Unë për vetët nuk e kom të njoftun në qërë drejtimi shkonë si drejtim, por në përgjithsi, tani është dijet publike që një prej 20 deputetve shqiptarë të subjekteve shqiptare dhe jetë kryetar jashtë në parlamentit, për jashtu di deputetet shqiptarë në LSDM që janë që nuk mund t'jenë të pretendojnë në atë mundësi, për shkak se i takojnë LSDM dhe marveshja e përgjithshme është që kryetari parlamentit jetë shqiptarë, është ashtë cili dhe jetë është që është e marveshjës politike që dhe bërë. Do të kishë koordinime edhe për këtë çështje. Lëvizja Besa do të propozon kandidatin e saj si kandidat të mundshëm për kryetar parlamentit dhe mendon që është shumë e rëndësishme dhe pozitive që të bëhet një balans në ndërmjet pushteteve dhe organeve parlamentit, qeverisë, edhe duke pasur parasysh edhe numrat, që në këtë rast të jetë mjaft pozitive që Lëvizja Besa ta merr këtë post. Po mirë, që me një jeni dakord edhe BD-ja dhe Besa, sa i do të jetë shqiptar. E keni po shqiptarë tjetër, s'është. E keni diskutuar këtë. Po shqiptarë tjetër, kush do jetë? Me siguri nuk mund të them se kum se duan, nuk e di. Ka shqiptar tjetër. Ai jeni marr vesh, kanë ndërtuar qendrim. Muhamet nuk mund të kam këtu, s'tash ka ndërtuar qendrim ajo, se të kishin ndërtuar qendrim të dishin me qendrim konkret. S'është ato që i bëjmë bisedimet e bëjmë bisedim për këtë çështje. Edhe s'tash me siguri janë grupe të veçanta të partive. Normal që ndoshta edhe ajo për aspekt taktike nuk... Ajo, ne, dhe po mirë dhe shtëshe... Po, ku kemi pritë deri tani, pse dhe jo. Para se të kalojmë në vizitën e Han që patë sot me liderët e partive politike, Lusë Regjin që të lëshon deklaratat që dhanë kryetarët e partive politike shqiptare pas takimit me Johannes Han. Energjitë tona janë në vitë kuqe dhe ne kërkojmë që palët në këtë rast VMRO dhe LSDM t'i afrojnë dallimet dhe të ofrojnë zgjidhjet të mirë në drejtim të funksionimit normal të shtetit. Kërkojmë nga forcat tjera politike që të reflektojnë, që të jenë pjesë e bisedave konsultimeve për dalje nga kriza dhe në këtë drejtim
garancat e përfaqësuesve të Bashkimit Evropian janë se ata do të na kenë në krah, se do të na përkrahin dhe do të na ndihmojnë që Maqedonia të rikthehet rrugtimit të saj euroatlantik. Bashkimi Evropian kur mos heq dorë nga rruga për në BE dhe për NATO që duhet ta ndjek Maqedonia. Sepse është e vetmja rrugë kjo e cila mban shpresën e gjithë qytetarëve të Republikës së Maqedonisë. Pa marrë parasysh përkatësisë etnike dhe politike për një jetë më të mirë. Çdo rrugë tjetër do të ishte e panjohur dhe e panjohura zakonisht është e frikshme. Kryetari i parlamentit do t'i dërgoj letër presidentit Ivanov që t'i shfrytëzoj 10 ditët e ardhshme, ku më është prezentuar programi qeverisë së ardhshme dhe presim që ky proces të përfundoj këtu. E gjithë ajo që nënkupton hapjen e mundësive të reja për harxhim të kohës paraqet rrezik për Maqedoninë. Të gjitha provokimet që vijnë nga pala tjetër na obligojnë që të veprojmë shpejt. Këtu mungon edhe prononcimi i VMRO DPMNE-s me që ky takim është duke u realizuar mes Nikola Grevski dhe Johannes Han në momentin derisa po e zhvillojmë debatin në argument. Zotë Albert, kisha dashur të vlerësim tuajin për deklaratat e liderëve të partive politike shqiptare. A ka ndonjë ndryshim nga takimi paraprak i Johannes Han me liderët shqiptarë? Që spaku liderët shqiptarë kanë qenë drejtim zgjedhjes të krizës. Domethënë nuk kemi pas në ndonjëherë në një qendrim subjekte politike shqiptare, në kundërshtim ose për bllokim të atyre sugjerimeve ose rekomandimeve që na kanë dhënë partnerët ndërkombëtarë dhe këto gjithë deklaratat që na drejtim Bilenjana i inkurajon partnerët ndërkombëtar që mos e humbin durimin, se vetë ne jemi duke humbur durimin. Nuk duhet të komentoj diçka tjetër. Kjo nuk është herë e parë që VMRO DPMNE-ja neve na vendon në antë kundër si shtet me partnerët tonë ndërkombëtar. Ne mos harrojmë 2001-shin çka bosh, disa diplomatë me rëndësi u dëbuan për Maqedonisë, u deklaruan si persona non grata, njëjtë navas tash e përdorin VMRO DPMNE-ja, edhe unë mendoj se subjektet politike duhet të gjejnë një mënyrë që ne të prej asaj mendoj distancohemi për tyre. Distancohemi në mënyrë plotë, se kjo nuk është, kjo i damton edhe Maqedonisë, na damton edhe neve si qytetarë të Maqedonisë, i damton të ardhmes tonë, kështu me radhë. Po mendoj se ky qëndrim cilën e majnë politikanët shqiptarë është i mirë, që tu i jepet një shpresë partnerëve tonë ndërkombëtar se kjo është luftë e një grupi të kriminalizuar, i cili e mban peng gjithë shtetin dhe të kërkojë sa më shumë prezencë e tyre. Unë nuk mendoj se zoti Hani ka gjithë argumentet cilët mund të shtyjnë këtë vërhushkë që të ndryshoj qëndrimet. Mendoj se duhet përdoren gjithë mekanizmat institucional, po fundja fundit duhet të thiren gjithë partnerët tonë ndërkombëtar, bile dhe shtetet individuale, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që të bëhet një presion të kalohet prej krize. Jo se unë mendoj se kjo është duke dalë prej kontrollit. Po kjo seriozisht mund të lejë pasoja negative edhe për komunikimin ndërmjet dy komuniteteve. Se realisht aty kanë filluar në skajshmëri të përdoren fjalë cilët edhe pse të shqiptarët ka një durim, unë e shoh edhe në rrjetet sociale, se dinë se kjo është çështje e inskenuar, se është çështje e spinuar, po mundot momenti kur ai durimi do të haron e do ta shohim të njëjtën folklor cilën e kemi pas para 5-16 vjeç. Zotri Niazi, a jeni ju optimist pas këtyre deklaratave se mund të ketë ndonjë lëvizje pozitive? Unë nuk i besoj. Zotri thonë se ka një koncept këto shtet kazino të bëjë në Maqedoninë, se ka interesat e veta në Maqedoninë, plus i takon grupit të partive popullore evropiane të cilët janë në pushtet në Maqedoninë. Ka bërë edhe disa lëvizje të tjera para kësaj krizës në Maqedoni për të infiltruar një destabilizim të Shqipërisë, pak konkretisht të zotit Rama, mendoj që e përdori edhe këtë platformën për të bërë trysni të tjera. Nëse ju kujtohet, kur në deklaratën e parë zotit Rama, kur ishte çështja e vursi kusht pranimin në NATO me të drejtët e shqiptarët të Maqedonisë, zotit Grueski tha atëherë, ki që të shkojë tha shumë shpet, nuk e ja, za për të matë. Aludonte për zotin Rama se të shkojë shumë shpet para këti, nga e kishe ki informacionin se zotin Rama në atë kohë kur askus me ndonë se këto levizit, këto qadra që ndodhin në Tiran, që do të aktualizohen tani, aje ka thonë para një viti.
E tash, ti fare unë nuk i besoj, se ka intereset e veta, janë impliku poshtë edhe shqiptarët në të intereset e ti, prej Kosove, prej Maqedonije, qere, qere, kështu që është një trusni diplomatike, për jo është deri tash ajo do të ishte zgjedhur. Zotë Njazi, atëherë a besoni se BE-ja ka edhe mekanizma të tjerë të cilat do të detyronin politikë bërje në Maqedoni për të marrë një hapë? Jo, janë shtërëu ato dhe është një trusni shumë me botë, për asyre se kanë edhe këto ato mekanizmet e vetë që kanë kryu atë aliancët e vetë në mështetë të këtyre dhe disa të tjerë që pretendojnë në Tiranë se pasardis të Trumpit edhe do të banë disa lëvizje të rikonfigurimeve të reja të këtyre aliancëve mbrenda partive në funksionimin e pushteteve e tjera tjera, ato bëjnë nuj. Këto kemi ne, jemi humbës në këtë drejtim, për asyre se ato përmes shkelje sonë do të japën zgjidhje problemit në mështërim, pikrisht nga Unioni Evropian, dhe ne do të kemi shumë të qartë se konfliktin diminishit në është këto dhe pjesëmarrës i atyre, është zgjedhur në Tiranë, nuk është zgjedhur këto. Edhe ka ndodhur një shitje klasike e interesave të shqiptarëve këto, dijen edhe emrat. Edhe kjo deklaratë pse i befasoi edhe Unionin Evropian, se është një pikëthesë politikës shqiptare ndaj shqiptarëve të në Maqedonisë me një deklaratë shumë të shkurtë, pa e ditur zoti Rama se para ti do një qeveri e ti ka luajtur atë lojë të poshtë ndaj shqiptarëve. Unioni Evropian nuk e dizajnu bënë presion, se nuk ka forma presioni. Unioni Evropian bënë presion në përmjet shteteve antare. Mund bëhe presion një Angli, një Fransë, një Gjermani, Italie, kështu më ra. Unioni Evropian nuk ka mehanizm. Dhe kjo mehanizm i Mogherinit është mehanizm i ri, i cili ka dalë mas luftës 2001. Nuk ka qanë prezent. Solana ishte i pari e cili e murat atë rol të bëj. Edhe ashtu që asë që gjatë këtyre dy viteve ato kam bëdë në formë presioni. Kur është dashtë bëhet formë presioni, tash, janë shtetet individuale, pra ne këshim përfaqësuesin e kancelares Merkel, para 7-8 mujsh, e këshim përfaqësuesin në Bundestag për Evropën Juglindore, në vim përfaqësues shteteve të bashkume, të Anglisë, ato janë format e presionit dhe uroj që ato edhe të tiren. Ne këshim një deklarat edhe të hojqis, i cili tha se duhet Maqedonia ta tekaloj këtë fazë. Nuk është ala faza kritike, pra ne thash, pavarësisht se çka ndodh në ato proteste dhe ai vokabullar që përdoren. Nuk është faza e kritike e tensionuar që ne vetë na vin ato matrondi që mund të bëjnë presione më të mëdha. Ashtu që besoj se kjo fazë do të tekalohet. Uroj që ashtu si thot Italati, që parlamenti ta merr funksionin e vet, edhe pavarësisht se çfarë zhurmë do të bëjnë ato që janë në shkumje, që gjithë procesit në mëroj. Uroj që ajtë bëjtë sa ma shpejt, se sinqerisht e nështë që të tarimi lodhëm për kësaj, po se këtu kjo frikë do të materializohet në rezik konkret, nuk besoj realisht. Po, unëzë që kësë. Disa ere përmeni deklaratën. Deklaratën nuk ishte pëfare pëngjes kur bënd të bisedim bëdhja me vëmëron. Në thotë, nuk është që deklaratën në zdojnë pëngjes, po janë dihet që po. Justifikim tash. E dyta, asë një herë si më parë s'kanë qënë mesajet qarta nga miqë në tërkomtarë, edhe ishte vizita e Zënjës Mogherini, ma ndëj kishim deklaratër nga shtetë departamenti, kishim nga sekretari generali NATO-s, që rallë te ka deklarata për situatë në një shtetë, Zoti Han është hera e dytë që po vjenë, dhe ishte edhe përfaqësuesi speciali Bundestagu, Zoti Helbach, dhe sot një gjest i mos pranimit të pasis takim nga anë e prezidentit, është një gafë diplomatik për me komesanin për zjerim, ti e shtetë pretendet për Unionin Evropian, zdonë të pësh një takim me përfaqësuesin me komesanin për zjerim. Thot, dikush po mundon që të ndron kursin nga Rusia, se ne përshohim që Ministria e Punëve të Jashtme të Rusisë, që disa herë po reagon, asë një herë më parë s'ka reaguar, rreth situatës. Por, mesazhi është i qartë, ne do të kontribuojmë si Lëvizja Besa me aktivitetin tonë që të konstituojnë institucionet dhe të bëhet zgjidhje institucionale e krizës dhe mandet të bëhen reformat, të vjen sundimi i drejtës, përgjithësia, të gjitha janë këto që dikujt i dhem dhe po mundohet që ti pengon me vonim. Po, përpos që Ivanov nuk u takua me Johannes Han, VMRO edhe më te kam gullë në kërkesat e veta, sot ka dalë edhe një ere në ato tre kërkesa,
thot dënimi platformës dhe tërheqja e saj, respektimi parimit fitues me fitues, dhe kjo e reja e treta të kuptuarit e kompleksitetit të situatës, tu ka parasysh protestat që po mbahen. Në favor të kujt do të ishin zgjedhjet e reja? Jo vetëm zgjedhjet, unë mendoj të protestojm patjetër ju ngasonte të ulën të takonin. Pikë parë, çdo deklaratë platformë do ta unifikoj diskursin e saj. Bëjmë ne mendojmë se jemi në antagonizëm rreth çështjeve të projekteve mbi maqedonisht, projekti shqiptar që nuk është tërësori i tërë, dhe projekti i Maqedonisë. Ndërsa flasim me gjuhën oficiale. Edhe do të pyetja tani që zotin Tavali, që jemi ne tash, komunitet apo popull në Maqedoni? Se gjithë thonë komunitetet shqiptar komunitetit, nuk jemi komunitet. Deklarata obligon ridefinim të vetvetes sonë. Ne jemi këto popull dhe politika është problem definimi, më parë vetës përballë tjetrit. Çfarë je ti? Ne bartim diskursin e kushtetutës të 2001-shit që në ka shpallë dhe që e këni pranur një ne, dhe më thonë, pakis që pranur në vendin e, popull që pranur në vendin e vetë të qohet në kushtetut pakis. Këtë diskurs që tonë ju, komuniteti, këtë është diskursi pakisës. Deklarata ju obligon ridefinim të vetë vetës tonë. Ato letë të qohen pakisës e komuniteti pa definum, ne tash e rikuptim sëmë politikisht vetën tonë, vizavit tjetër. Dhe më thonë, deklarata është tjetër në kuptimin politik, ne dalëm, faktisht përfasurit, dalëm me diskursin komunitetet, ose di komunitetet të mëdha. Maqedonët e kanë definu vetë vetën në kushtetucën, kom shtetë formosë dhe shtetë komtari i tyre, më stadhim edhe me këto kuptimet e të lujmë, të qojmë tënë poplin budala se nuk e kupton që është komunitetet dhe që është poplin brenda një shteti. Dhe më thonë, të unifikoni diskursin të ujoni, vetë unifikimi diskursit dhe ngriqa, definimi vetë vetës është një qështë kontestuese ndaj tjetrit, një antagonizm ndaj tjetrit që të ulimi të atë. Qështë e konceptit qytetar, që e pranon tash edhe vëmëroja maqenia qytetarë, më brenda shtetit etnik Maqedonas, dimensioni qytetar, që e njëse që unë pak ndryshe, më ndaj ndonët, edhe këto e kanë pranu, bile dhe në luftë e kanë pranu maqenin në konceptin qytetar, ajo është e njëta që kërkon vëmëroja. Të që është Maqedon nga vullneti jotë se s'ket qare, ose të pranësh asimilimin brenda kombit Maqedonas, kombit politikë Maqedonas, është e njëta gjatë që kërkon edhe vëmëroja të bëjt të pacjen në politikën edhe në vendin tonë. Ky unifikimi diskursit duhet të ngritet që të kjo... Po, zotë Rinjazi, me siguri se ka shumë çështje që duhet kryesore është kjo. Të hapemi, por neve po përballemi me një problem shumë real, është formimi i qeverisë. Edhe qeverisë tash, do të thonë. Formimi të qeverisë nuk ka asnjë lëvizje. Një çështje e definimit Jones është zyrtare gjen noi atë, edhe aty nuk duhet shitë dëngle dhe prallë se do të bëjmë zyrtare, nuk mund të zërosa definon ndryshe, ndrysh lokal është tjetër. Tash kemi një Qëfar do fitojnë shqiptarët për i kësaj qeverije? E kemi tonë rinejnë jashtë, status i luftarëve që mbetën katastrofë në mëshirë të atoj, veç është 4 miliard e gjysë ka bugjet të miratorë kjo qeverije. Nëse ne do zhagitemi me këto definime të turbull të statusit të gjohë sa zyrtare, do të bëha zyrtare, kushtë të i hargjohi ato 4 miliard e gjysë të parëve dhe në cilët projekte? Në mënyrë më pragmatike duhet të shkohet se presioni i madh që mund ta lojë bjefjale dhe një marrëveshje dëri grupi i budist me Vëmëron që edhe gjatë funksionimit të qeverisë çështja e gjuhës të jetë aq e mpresë sa që për zgjedhjet e ardhshme të dalë ende më patriotike Vëmëroja edhe ne jemi humës. Zgjedhja më pragmatike që duhet të ulen bashkë 4 miliardë të gjithë, po 2 miliardë projekte shqiptare, 2 miliard të gjysë për shkak se funksionimit të institucioneve qendrore, pjesat tjetër. Ku i kemi projektet? Nuk i kemi projektet. Ku janë ato fakultetet ekonomike, institutet tona, ku janë projektet? Asë kundin në kjo. Gjemë bugjetin, njërësat të bëjnë këtë më të mëtë. Po jo, atë që të mëtë, jo. Mëse dhe në shumë kërketa, shumë... Do bëjtë shqiptarëve, do të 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 të
analitik. Ideja është që ajo më shpejt të bëhet që të fillonet do të një rebalans. Gjithçka. Unë e dëgjoj një variant. Sikur e harrojm kohën, zoti Muhamet, flisni për një kohë. Për cilën kohë? 25 vjet. Që keni bërë definimet për cilën flisni? Definimet e si PPD keni qenë pjesa politike, mes tjerë, si PPD, nuk tash ju personalisht, si PPD, ku edhe ke bërë pjesë, këtë që pjesë që keni definu pjesën teorike, të asaj që ka është sot e shkru. E që tash, për ta ridefinu, për ta rishkru, duhet diçka tjetër. Po, nëse mendoni që është ai vlerësim negativ. Po, për vete nuk e mendoj vete se jam komunitet, Po çka shkruan? Krasa e saj që shkruan në kushtetuesi pjesë popullit. Pjesë popullit shqiptar. Po kish pjesë popullit. Mirë, pjesë popullit shqiptar ne jemi të ndar prej tërësisë tonë. Ai është tash dëgjoni po këto lojna po tash akrobacione semantike që po nuk duhet tash un semantik të bëj këtu me ju se nuk jam gjuhëtar. E po un merrem tek e fundit. Okej. 25 vjet me këtu. Mirë po. Nuk jam laik për kuptimin e nocioneve. Tash edhe aty të jemi të qartë. Se nuk mund t'i kthehemi një kohë për cilën pretendoni ju, se në këtë formë duhet me ju kthy 2001-shit, duhet me ju kthy në ohër, pa shembull tam. Po, me siguri se këto tema do t'i hapim. Jo, po, ka të bëjë me diçka. Vetëm ju lutem shkurt se jam në përfundim, duhet edhe zoti Albeti një çështje ta hapi shkurt. Të nënit shtat kushtetutës ka një paragraf 4 ku flet për nevojën për rregullim me ligj të përdorimit të gjuhës tjetër zyrtare në Maqedoni në institucionet shtetërore, dhe me thënë në institucionet qëndrore. Për skaj asaj që ju elaboroni se amendamenti përshkruun. Për kjo është e keqja jo, se ne kemi me se e përshkruun vetëm pjesën në pushtetin lokal ku jemi mbi 20%. Jo, kushtetuta, amendamenti 5 e lejon përdorimin zyrtar gjuhës shqipe në nivelin qendror. Minoritare. Ka po çashtu e ke definu, është gjuhës që e flasin mbi 20% ushte, nuk e kum definuar atë ushte. Doni do të lejoj. Është më rëndësi jon këto. Më dëgjova Muhamet tash. Çfarë dëgjova? Problemi po me lutje humbe emrin gjuhësve. Nuk është në bonë të bollgarëve jo tash. Po me lutje ja humbi emrin gjuhës, edhe e çun gjuhë tonë. E ke definu teoretikisht në koptim semantik e ke definu si politik bërje, jo personalisht, mëse me personale. Po mirë dhe shtë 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 definu. To janë çështjet për cilët. Gjua duhet të regulohet me ligjë veçantë për qenë zyrtare në nivelin e organeve qëndrore, shtetërore, për faktin që amendamenti 5 dhe pa nevojt ligjit e regulon se si bëhet në pushtetin lokal ku është mbi 20%, edhe ajo nuk ka kur farë problemi në atë zbatim, problemi ka qenë në zbatimin qëndrorë. Kjo është çështja e gjuhës. Nuk ka status zyrtar qendror gjuhës në dokumentin e orit. Edhe e pa emër ka. Po shtat dokumentin e orit përsëri kthesh. Pjesën teorike, tekstuale, thëmë e këni bosi, subjekt politik, përshi edhe ju me të katë subjekt. Jo, jo, jo. Më falë. A tërë këni thamë që jo është zyrtarë. Jo, jo, do jo. Që tërë këni thamë që këshu se një. Dakot, me që. Okej, është është. E di shkush është se status i gjuhë Shqipët, ta folim para shqiptarë që e dinë, ato është i shqitët. Shqitësi nëmër një që e ka bo nëmër të PPD-s, atër, po pa përqimin e PPD-s, është Polo Zhani, ministri, që është është rektori i aty, dhjenë këto punë. Ju e bërë me emër, jo, jo, që me emër, që nuk jam për, ju e analisë, e këmë shkru, e këmë shkru. Unë janë subjekt politikë dhe nuk e kom atë luks që në këtë formë të bëj konstatim që bëni. Se ki konstatim, le të më japin gjithmonë e kam shkruajt me japin gjithmonë. Kjo konstatim nuk kupton edhe dënim për cilin ne nuk kemi mandat të dënojmë dikën, po mi gjitha ju e merrni për përgjigje. Të japin fjalën zoti Kastrioti dhe përmendi zoti tha që deklarata hoqë dorë. Ne nuk kemi hequr dorë nga platforma jon, mirë po si mas kushteve aktuale dhe realitetit politik aktual me numrat që kemi, do të mundohemi që të plotësohet, të nxjerrët maksimumi nga pikat e deklaratës, do thotë çështja e gjuhës në brenda mundësive ligjore dhe kushtetuese të mund të bëhet avancimi i saj maksimal dhe normalisht që ne do kemi të kënaqur me një zgjidhje e cila nuk do t'i plotëson tërësisht, mirëpo nuk mund të kërkojmë edhe që të realizojmë diçka pa patur edhe numrat.
sot mbetemi për kushtuar në platformën tonë si subjekt politik dhe do të angazhohemi për realizimin e asaj kur do të ka kushte për ta. Tre Albert, do të kisha përfunduar me ty me një paralajmërim të kryetarit të VMRO dhe Komanes, Nikola Gruevski, në intervistën e fundit, a i flet për një dokument të ri që përgatit partia e ti dhe që do t'i ofrohet të gjitha subjekteve politike, dhe i cili dokument nuk do t'jetë në dëm të askujt dhe asë në dëm të unitarizmit të shtetit. A mund t'a zbërthejmë këtë ide, se qka mund t'jetë kjo ide, se a është koha t'ash për t'u hapur me dokumenta të ri të manipulohet, apo të pavarësisht se ai do të t'jape dokument, se duhet t'a pranojnë qere t'a aprovojnë, ne shifshim se me ndërmjetësuesit Euroatlantik, ato me mëzinë në shkrujtë një dokument, për letë t'a shkruajnë në mënyrë, ato e floskua cilat përdoren. Para se thotë se dhe nxjerrë një dokument, ai thirri qytetarët që t'i mbrojnë institucionet, ta mbrojnë shtetin, se ato nuk mundeshkën me 51 deputet. Domethënë, ajo është tash, është një zë i lartë një personi i cili duhet të largohet edhe i cili është në largim. Po unë ndjej një nevojë të jap një sqarim për 2001-shin. Negocimi marrveshjes Tohrit nuk ishte çështje një personi. Aty kishte shumë njerëz. Ama, shikoj. Tash edhe unë e di. Edhe nuk ishte çështje një personi, tash një ketë mund vendosë atë. Kishte edhe koordinim. Kishte koordinim, kishte partner të ndërkombëtar, kishte gjithë të linjeve, kishte nuk duhet të ngelim në qafë një njeriu, se nuk ishte punë një njeriu. Edhe dyta, unë dëgjoj tash edhe pare se tash, se ka tash në kuptu këtu edhe kryetarin Ivanovin, që thot nuk ka pas në Maqedoni regjistrim popullatës, atë e në mapak, kjo është çështje dokumenti. Marrveshje e Ohrit, me gjithë vullnetin politik, që e kishin subjektet politike shqiptare, nëse nuk ndodhte ajo 2001-shi, nuk dhe bëjeshte si dokumenti i ati loj. Ajo nuk është dokument politik, ajo është marrveshje paqe, cilën përshkaqe politike, ja dhanë emnin marrveshja Kornijës. Se ajo, momenti kur unë shkruajta dokument, ato manovra, si u thonë, ato veprime të ushtarake... Marrveshja e Ohrit nuk ka garanci ndërkombëtare. Marrveshja e Ohrit është në shkrujtë. A ma të lute, marrveshja e Ohrit e kanë në shkrujtë. Se oni se është në shkrimi i Amerikanëve që kanë ndërkombëtare. Ai marrveshja e shkruan se dokumenti original, verzioni burimor, i kësaj marveshti është në gjonë angleze. Edhe është në shkrujt në marveshti. Gjene për gjonë marveshti në tërkëmtare ba në patronatin e sekretarit të përgjishëm të komëve të bashkore. Status i marveshti në tërkëmtare është qështje sërve në Kosovë. Kjo është marveshti në tërmjet përfasuzve të... Ama sërbet në Kosovë nuk bëjnë me Kosovën në komëve të bashkume, bëjnë Bruxelles. Ko jepën në raportet? Bruxelli është operacionizimi i bisedre. Raportet e apin në shkak 1944, nuk ka instrumente garancinë ndërkombëtare, vetëm trysnia e Amerikanëve është si një garancinë. Njazi, ne duhet të përfundojmë emisionin, vetëm desha shkupri Zotit Talatit dhe Zotit Kastriotit, se a jeni optimist që deri në fund të kësaj jave mund të pritet funksionimi i tërsishëm i parlamentit? A jeni optimist? Më mendoj, negociatët ndërpartijake që jenë bërë përfshi edhe vëmëron me kontaktet që jenë bërë, ta kemi i sot më është rezultati ati komunikimin ndërpartijak. Unë besoj që ajë komunikim edhe bas ditës sotit, pas vizitës së hanë, me thë do të vazhdojnë, që kjo të rëmbullaksohet. Unë shtash mund të kuptoj që, të kuptoj në kuptimi një që pajtohem, po mund të kuptoj tendencën që vëmëro nuk mundet aqë letë të i kaloj gjithat vokabular që e ka përdojrë dhe për 24 orë me thënë e për tërhiqimi për kretë kësaj ajde të hapim institucionit. Normal që do të shfrizën gjithë mundësi dherin momentin e fundit që të bënë pengesat sakto me ja edhe si sot që në vend që të përmbyllë është të sot ajo dhe të ejten të thire është të seancë ashtu si që parashif është të bëshdojmë nesër. Thash edhe në filim ata kanë gjithë justifikim se gjoja unë kom dalë prej komisioni dhe ku pinguat punë, po dhe kjo mendoj që duhet të gjindet një zgjidhje dilet për kësaj situatë. Nuk ka kur farë pengjese për mos institutimin e parlamentit, ekziston shumica parlamentare e cila do të konstituohet, të zgjidhet kryetarin dhe një institucion të fillon të funksionon në Maqedoni drejt zgjidhjes të dalisë. Edhe një pyqe nëse të fund, jo vërë të dy vetë bërë. Nëse, tash që doli programi qeverisë është gati zëtëzaj, nëse në faqen e partë të programit qeveritarë, nuk shkruar se është
qeveri e koalicionit LSDM, BDI, Besa e këtë, edhe me firmat, ju morën vesh për këto gjëra dhe kërkesat e shqiptarve, sa shqiptarën që tonë platformë tonë kërkesat të hyjnë atë, dhe në shkrimit e kryetarve, qohet vetëm programi qeverisë Maqedonisë, që do bëni ju, edhe ju. Ata që deklaronë për ditë Zaevi, edhe nëse përfshihet gjuha Shqipës si status i gjuhës minoritare që paralajmëroi LSDM-ja. Ja do të përgjigjem unë i pari. Kjo në frymën e platformës, në fjalë. Kur do të vjetë momenti që duhet të negociojmë për çështjen e programit, atëherë do të ulen komisionet të shqyrtojnë dhe do të merë vendimin në parti. Gjozë dhe të rë. Shënjëzisht, është punës se për ashtroni për roli të analistit, spari njerë nuk e keni për kompetencë me shtru si pyetje direkte, por mbi gjitha, procedurat për të qenë program qeveritar janë parapame në regulore dhe vinë në parlament. Në parlament autorizimi nuk thot kërkundi që duhet vjetë programi qeveritari në nëshkruun për gjithë subjekteve që janë koalicion. Këto kanë qeter dokument, qeter akt, ku i kanë përcaktu pikat e përbashta, dhe programi në parlament duhet reflektuhe me pikat e programe me parazgjidhore të subjekteve që janë pjesë koalicionit. Këto janë përcaktimet procedurale. Qështja ju si e trajtoni duhet tjetë qështje e marveshjes politike që dalon prej asaj që ka është program qeveritar. Qëtë marveshja do të keni të nëshkruat të definorët? Marveshja unë nuk jam i thirun edhe nuk përfaqësoj partij politike. Ne këtu marveshja ditë e shkruar dhe afatizuar është një nga kushtet që ne përmet të marim pjesë në qeveritar. Nuk është e shkruar dhe afatizuar, ne nuk marim pjesë, është një përpar kushtet. Sa firmu më mbetë edhe të në që falim drejt që ishe pjesë marrës në panelin e argument. Andet dhe ju. Andet. Shkuas të nderuar, ndo që të debati në politikë argument, ju falim derit për vëmendjen, natën e mirë.